edhe këtë gjë ja gocat viton... besoj në përgjithësi vazhdonaj mentaliteti jonë që gocat ndoshta janë ato që i shmangen këtyre skenave më shumë apo dhe çunat. Jo, mi edhe çunat, kemi pasi problem shumë të madh me Erblinin. Nuk pranonte me puthë Megi Pojanin në botë. Pse? Unë këtu nuk kam qenë se di, po Erblini që ka budallaj madh. Një nga skenat që kemi qenë shumë ka qenë ajo kur ishte një skenë që unë futem padashje dhe gjej të zhveshur, pra me të brëndshme Megin, edhe aty sikur ajo sikur afrohet kështu, në gjitha momentet e filmit në skenat ne nxitojmë. Nxitojmë shpesh, nuk ka kohë shpesh. Atë ditë që ishte kjo skena, që ishte Megi kështu, asnjëri nuk nxitonte. Nga dal. Të gjithë në të gjithë nga dal. Jo, do të gjithë ty në ke dhoma grimi që është 1-1. Edhe aktorët që kishin për të xhiruar më mbrapa nuk than kur që pak shpejt se edhe ne do të xhirojmë. Jo, gjithë ula ti ke ekran, ke monitori regjizorit po shihnin. U kënaqëm atë ditë. Rudina, e di se ja kaloi shumë mirë atë ditë, na thon drejtë. Bukur, unë mezi po e pres, mezi po e pres. Imagjinoni 10 diela me humor të garantuar. Se do të bëhet 10 diela me Po, mirë, në për të do ketë, po e humori me sa tyve do tjeti gatuar. Një që po bëj, Rudin, filmi është në gjinin, jo tamam komedi, po është dramedi, pra ka komedi, Ana dhe Gjoda mbulojnë mësë mirë këtë pik, por gjithashtu edhe Margen Qaushi, është Ervin Doko dhe Samuel Vargu, është një treshe që e plotësojnë këtë fotografinë e... Pra, ka një histori jetë normale, po, apo është, jo? Është një histori që... ditëve tona.